Andaj tha Omeri radiallahu anhu në një ether: ja juhen nas, hasibu enfusekum kable en të hasibu. O ju njerës, mirën e në hesab vetin e juf para se të mirën i në hesab. O zinu a'malekum kable en të uzenu, edhe peshojni veprat e juaja para se t'ju peshohën ditën e gjikimit. Fe innel jau me amelun wala hisab, wa gaden hisabun wala amel. Nga se sot ka pun e nuk ka hesab, e nesër do të ketë hesab e mos ka pun. Edhe lezoj ajetet e Allahu subhanu wa ta'ala surës Haqqa: fe idha nufiha fi suri nefkhatun wahide. E kur t'i frihet surit njëher, e kur t'i frihet surit njëher, kjo të regon se ka ardhë kiameti. Wa humiletil ardhu wal gjibalu fe dukkete dekketen wahide. Kur toka dhe malet të ngrihen lartë, e të thërmohen me një goditje shkatrimtare. Fe jau me idhin wakaatil wakia. Ky pra është momenti së vërtetës. Ky është momenti për ngjarjen e pashmangshme, e që është kiameti. Mes tjerash, pas disa jetëve, Allahu subhanu wa ta'ala thot: jau me idhin tu aradun. Atë dit, gjithë se cili për juve do të mbetet izbuluar. La të khfa minkum khafje. Asë një fshehtësi e juaja nuk do të mbetet pa u shfaqë. Asë një fshehtësi e juaja nuk do të mbetet pa u shfaqë, qoftë pun e mirë apo e keqe. Po ashtu Allahu thot në një sure tjetër: fe idha gjaet i saha. E kur të vjen krisma e madhe, e kur të ndodh ushtima e madhe e kiametit: jau me je firru lmer u min e khi, wa ummihi wa ebi, wa sahibetihi wa beni. Njeri ju do të ikë prej vllaut të vetë, do të ikë prej nanës dhe prej babës të vetë, do të ikë prej grujës dhe prej familjes të vetë. Li kulli mri'in minhum jau me idhin shënu jugni. Atë dit që se cilit prej jush do të mjafton qështja juaj. U gjuhu jau me idhin musfira, bahi ketu mustebishira. Do të ketë fytyra të shëndritura, të busqeshura e të gëzuara. Wa u gjuhu jau me idhin alejha gabara. E do të ketë fytyra të pluhrosura, terhakuha katera, që i kam bulu ersira e zes. Ula i ke humul kefaratul fejara. E të tilët janë muhuesit dhe janë mëkatarët. Allahu na ruajt.